U rikthyem kështu në studio dhe po e vazhdojmë programin tonë me bisedën e parë në studio. Në këtë pjesë do të flasim për Fondacionin e familjes gjermane Loitz dhe do të flasim për aktivitetet, qëllimin, gjithçka rreth këtij fondacioni. Të ftuar në studio kam Daniel Loitz, drejtori i këtij fondacioni, si dhe Altina Gjini, menaxhere e projekteve në këtë fondacion. Mirë se erdhët, është kënaqësi. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Me Danielin do të flasim në anglisht po besoj, mirë po Altina do mundohet që të na përkthej edhe t'jetë sa më afër publikut, ndoshta ata që nuk e kuptojnë shumë mirë dhe sakse çka po flasim. Fondacioni Loitz, cili fillimisht flasim për familjen, si kur jetë kjo familje, cili është qëllimi i kësaj familje për të themeluar një fondacion dhe kush është më saktë familja Loitz? First, we're going to talk about the Loitz family. So you just tell the history about the Loitz family and how everything started. Thank you for having me. My name is Daniel Loitz. I'm the director of the Fondacioni familjes Loitz. We have our headquarters in London. We are a German family, and we decided in December 2022 to come to Pristina. Unë jam Daniel Loitz, jam drejtori i fondacionit, zyrën apo selin qendrore të fondacionit e kemi në Londër. Në dhjetor të vitit 2022 kemi ardhur në Kosovë dhe kemi hapur edhe këtu fondacionin. Pse keni vendosur që me ardhë në Kosovë, më saktë në Prishtinë, me një fondacion të tillë që përmban kryesisht aktivitetet themi kulturore, projekte të ndryshme rreth kulturës, rreth artit? Why you decided to come to Kosovo with a foundation like that, and why exactly in Pristina with a foundation with projects in art, culture and sports and stuff like that? I have two friends who are professional footballers who play in Germany. I kam dy shokë që janë futbollera profesionistë që luajnë në Gjermani, do thotë janë shqiptarë. And they showed me Pristina and I fell in love with Pristina. Ma kanë tregu Prishtinën, jam dashuruar në Prishtinën. Çka të tërheku më shumë tek Prishtina, që u dashurove në Prishtinë? What was attractive about Pristina that you fell in love with Pristina? I think it's the people are very liberal and very open. And I lived for 10 years in London, and it's a very different culture. You have tourist people and you have London people. Njerëzit janë shumë liberal edhe që ka të rikë ma shumë, ka jetu për 10 vite në Londër edhe janë njerëz të ndomtë turista edhe njerëz të Londrës, gjë që në Kosovë nuk e ka pa, në Prishtinë nuk e ka pa këtë ndomje. Po. Të flasim për fondacionin. Çka saktë është fondacioni, çka përmban, cili është qëllimi dhe ideja e këtij fondacioni? We talk a little bit about the foundation, what exactly this foundation is, what are the purposes of the foundation and what exactly we do. So as I said, we registered in December 2022 here, and we have 5 purposes, which is art and culture, the promotion of girls and women in competitive sports, it's journalism, and education and research. Si që thash, ne kemi ardhur në dhjetor të vitit 2022 në Kosovë. 5 qëllimet kryesore të fondacionit janë arti, kultura, sporti, edhe gratë dhe femnat në sportet kompetitive, si dhe gazetaria. Sa i keni pa këto fusha të zhvilluara në Kosovë dhe sa keni pa ndoshta femra dhe vajza që janë të përfshira realisht në këto fusha që ju edhe i keni dhënë kaje fondacionit? How much did you see women involved in these fields that you just mentioned in Kosovo? Well, I think sports here, especially for women, needs development still. Sportet, sidomos për femnat, mendoj se duhen developments, me u zhvillu, po saktë, me u zhvillu pak më shumë këto. But I need to give a big compliment to Grani Drugova from Komuna Pristina, who was an athlete himself, but he understands what athletes needs. And he's a big supporter also of women sports. Kisha komplimentu shumë Granit Rugovën, i cili është një atlet vetë dhe kupton se çka dohet për sportin. Po, në fushat të tjera, realisht sa janë? Për shembull e përmende që është pak a shumë edukimi, është gazetaria, ka fushat të tjera në përgjithësi. Mirë, po ndonë se në sport janë më pak të përfshira, në fushat të tjera sa janë të përfshira. What about in other fields? Since you said that in sport they're not too much involved, like women, but what about art and culture and other fields that we deal with the foundation? I must say that women in general here need definitely support in Kosovo, and since
my mom was an Olympic athlete. She was a women footballer. She was a goalkeeper. And that's why we have that in our heart that we support women in general. Mami ti ka qenë, dhe më thëmë, futboliste në lojra olimpike, ka qenë sportiste në lojra olimpike vetë, edhe që është arsyeja se pse këta pëdojnë me i përkra dhe me i mbështet gratë dhe femnat në këto fusha, si do më sportin. Kur keni ardhur në Kosovë si fondacion, edhe keni fillu tashmë ka diku rreth 1 vit, ashtu siç e përmendët që keni ardhur në dhjetor. Në dhjetor, do të thotë janë mujt e parë. Mirë po, sa keni arrit ndoshta që filloni të realizoni projektet, se ndoshta mi finalizu është ende herët, mirë po të filloni të realizoni projektet që ju i keni në qëllim apo në pikën e arsyes të fondacionit. Since it's just the beginning of the foundation here, how much you're doing, like how is it going to implement these projects? Because we know it's early to finalize them, but how is it going implementing these projects? We are already supporting in sports a basketball club, a women basketball club, which is KBF Pristina, and we're also supporting KFV Pristina, which is girls football. Obviously, it's very early right now, and we are implementing it. In art and culture, we want to do also something with Teatri Dodona because we believe this is the heart of culture in Kosovo in the 80s and 90s, and that's why we want to support it also. Ne vetë se kemi startu dhe sa i përket kësaj pjesës së sportit, veç më jemi duke i përkra një klub të basketbollit KBF Prishtina edhe një klub tjetër KFV Prishtina, po besoj, se mike. Edhe ndërsa sa i përket pjesës së artit, po dëshirojmë me bëjë diçka me Teatrin Dodona. Danieli ka një për historinë e Teatrit Dodona dhe den që është një histori e vjetër e artit në Kosovë. Edhe po besojmë që shpresojmë me bëjë diçka në projekte edhe me Teatrin Dodona. Po, kur flasim për këtë pjesën, do të thotë gjitha zhvillimeve në përgjithësi edhe projekteve, sa e shihni që në Kosovë munden me u realizu projekte të mëdha? Do të thotë për kaq pak mujt, a keni mujt me dallu atë kapacitetin që me u realizu projektet edhe qëllimet e juaja në Kosovë? Since it's just the start here, and for these months that we've been working, how is it hard or how is it the process to implement big projects in Kosovo? Well, I like Kosovo very much, but you know, Balkan in general has a mentality, and I created offices in London, I created offices in Vilnius in Lithuania, I created an office in Los Angeles, and you have, let's say, hurdles everywhere. The mentality is very, very different, but the people are very welcoming here. So, of course, you have problems along the way. Of course, you will have problems, and we also had problems already, but my job is to find solutions. Po thot që kultura në Ballkan është shumë ndryshe, ka zyre në Lituani, në Los Angeles, në Londër, edhe tashmë edhe në Kosovë, edhe vren që është një kulturë pak më ndryshe dhe normal si në çdo vend tjetër ka pas probleme edhe në Kosovë, po thot që detyra jam si drejtori fondacionit është që unë duna me gjetë zgjidhje për to. Si është dukur ndoshta fryma e punës në Kosovë? Një dallim me frymën e punës në Londër, që e tha ka vite që ndoshta kam funksionuar në Londër, mirë po besoj që dallon kjo ideja e orarit e gjithçka mënyrës së punës se si funksionon në vendin tonë. Si është dukur Danielit? A e ka paramendu kështu apo i ka ndalë vështirësi në gjatë rrugës? What about a way of working, the schedule and everything, like the way of working? Do you see the differences between Kosovo and London? How do you like that? Well, I must say Kosovo has a lot of potential. You have a lot of young people who are willing to work and who are willing to give their best. And of course you need to give them a system, but I believe Kosovo people are very good people, and around the area here, I think you can see you have so much talent in this country, from musicians to business people, and you see that they really want to, they are living in the future and not in the past. Thot që Kosova është një vend që do të thotë ka të ri me potencial shumë të madh. Normali duhet një sistem edhe diçka, po ka taku shumë të ri e të reja që kanë potencial dhe aftësi për me mërrit diçka shumë më të madhe. Të e pas parasysh që Kosova njihet si një prej vendeve që përbëhet prej rinis, numri më i madh është rini. Ka apo e ndihmon kjo ndoshta pak a shumë që më u realizu sa ma lehtë projektet e juaja si fondacion?
A është pra synimi juaj pikërisht të rinjët, talentët e Kosovës në këto fusha të caktuara? Since the Kosovo population is mostly with young people, does that make your work easier to implement your projects? Yeah, definitely. We have one program in our sports field which is called Squadra e FFL, Squadra e Fondacioni e familjes Loitz, and there we have 5 athletes who get exceptional support in physiotherapy, in mental training, and also a special trainer in their own sport. We have, for example, Agnesa Rahmani there, which is a basketball player, which has a lot of talent and Ne kemi edhe një skuadër ku im kemi marrë disa atlet, disa sportista, që quhet skuadra e Fondacionit të familjes Loitz. Dhe jemi tu i trajnu, do me thonë, me fizioterapi dhe shka të që i duhet një sportisti. Me një, do me thonë, 5 persona jenë pjesë të kësaj skuadre. Është edhe Agnesa të cilën veç Danieli e përmendi më herë. Po, kur keni ardhë në Kosovë, keni pas ndoshta një pikë synim sa keni me qëndru? Sa do t'jetë i gjatë rrugtimi në Kosovë i këtij fondacioni, apo është ndoshta për gjithmonë, nëse veç e gjeni vendin ashtu si që keni mendu? When you first came to Kosovo, did you have one idea that how much you're going to be staying and working here, or is just going to be forever in here? Well, the first time I was here was in February 2022, and then I was at a Kosovo U21 game in June 2022, Kosovo U21 against England, and then I was invited by my friends and I fell in love. We went out and it was amazing, and now I'm living here actually. I left London. Since 10 years I was living in London, and now I left London completely for Pristina. Po thë që vitën e kaluar, do me thoni, ka pas një 2 periudha kohore që u kam këto edhe ka shikuar edhe një ndeshje të futbollit edhe krejt, të që kom jetu 10 vjet në Londër, thash e kom lanë Londrën, njëm të jetu për momentin këto, po. Cilat janë planet, cili është projekti ndoshta i radhës që do të vijë në afat të shkurtashtë? What are your plans? What is going to be the next project in a short time, like now lately, that you want to implement or you have to implement? For us, it's very important to implement the Squadra e Fondacioni e familjes Loitz, because we want to build Olympic athletes, and we want to build athletes who can represent Kosovo abroad, that they can play abroad. But also in journalism, it would be very important to support certain kind of journalistic projects, investigative journalism, for example. But those are the main things we want to concentrate on: art and culture, journalism, and especially sports. Fillimisht, fokusi më i madh është skuadra e Fondacionit të familjes Loitz, që po pretendojmë me bo sportista për lojra olimpike, që kanë me përfaqësu Kosovën në lojra olimpike, por natyrisht po mendojmë edhe diçka me bo për me përkra projekte të gazetarisë, sidomos gazetarisë investigive. Faleminderit shumë. Nëse s'kemi harru diçka me përmend, sigurisht që jemi në fund, mirë po është hapësira juaj për me përmend. She said if we didn't forget anything to mention, this is the ending. If you have anything else to say. No, that's fine. Faleminderit shumë. Me shumë kënaqësi, kurdo që keni ndonjë projekt, ne kemi dëshirë me ardhë dhe me pa nga afër projektin se si realizohet, mënyra se si funksionon, mënyra e bashkëpunimit me talent të rinj nga Kosova, dhe pse jo të arriturat që munden me i pas ata nga ky projekt. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën edhe për mundësinë. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë. Të dashur shikues, po shkëputemi shkurt me disa pamje të Prishtinës, po e shohim se si është gjendja dhe kthehemi përsëri në studio për materiale të tjera, kështu që vazhdoni që ndroni me ne.